A të zhvillon një bisedë me kryesusën e kuvendit komunal Lipionit rreth seancës të ditës së mërkurë, e cila nuk pati rast të aprovohet rendi i ditës. Prandaj duam të marrim pronocimin e kryesusës rreth kësaj çështje. Zonja kryesuse, të mërkurën nuk është aprovuar rendi i ditës në seancën e rregullt, edhe ju e keni shpallë seancën të përfunduar. Për shkak se opozita ka qenë e pa kënaqur me vendimin tuaj. Ju sigurisht keni qenë e detyruar dhe pranë është apo, cili është komenti, cili është mendimi juaj që mund të erdhni për opinion? Fillimisht vlerën të falenderoj për intervistën dhe për interesin e ju shprehur ka shi ndodhive të cilat e kam përsjell ditën e djeshme, ditën e mërkurë, gjithsesi në institucionin e kuvendit të komunës. Unë kam thirrje mbi të rregullt të institucionit të kuvendit të komunës, e cila bazohet në ligjën dhe rregullore mundësinat administrative të cilat janë të miratura në nivelin qendror. Dhe në bazë të këtyre ligjeve, kësaj këtyre rregulloreve, data e kuvendit ka qenë në 29/3, me 15 pika të rënit të ditës. Natyrisht, mbledhja ka filluar ashtu siç duhet. Preza në kanë qenë gjithë antarë të kuvendit dhe është procedura një ditës ashtu siç e parashër regulloja punës të kuvendit. Janë vonë vlejtjet e cilat kanë pas në u vonë si pas prej antarëve të kuvendit në pas të arsyet të tyre. Unë kam lezu dy nejme të ligjit një veqërisin lokale të cilat specifikojnë në mënyrë strikte se cilat pikat rani ditës mund të hynë si pikat e jashtë zakonshme mërë një rani dite në një institucion të komunës, në një mrejve të komunës, të kuvendit të komunës, dhe e kam procedura në ditës për vote. Natyresht, 15 vota kanë qenë për, 31 antarë kanë qenë prezent, rani ditës nuk ka kalu dhe kjerit është në aftyrshme, në momentin ku nuk kalon rani ditës, se onë sa mbyllët, përfundon dhe shien në thoma për një seans tjetër. Eri sa ju e shpallën të përfunduar të mbyllën në mbledhje seancën e kuvendit, opozita në këtë rast PDK-ja, Alianca AK-ja dhe PSDK-ja mbeten në sallë edhe fillojnë me një sër veprimesh për ta riorganizu zgjedhjen e kryesuesit të ri të kuvendit komunal. Cilat janë mundësit ligjore dhe rregulloria kuvendit komunës e lejon të gjona si që në? Tani, une të njëjtën ditë e kam pas me vete gjithë regulative ligjore e cila regulon mënyrën e veprimit, mënyrën e organizimit të mbledhjeve të institucionit të kuvendit komunës. E kam përsërit në disa intervistat cilat i kam dhonë dhe kam thonë që ne jemi shtetë demokrati. Demokracia është sistem cilë ne kemi zxerë për të qeverisur vendi. Dhe në demokraci nuk ka anarhi. Në demokraci ka regula, ka ligje, ka ullëzime administrative, ka regulore të cilat ne duhet i përmbajmë i strejt. Po që përmbajtëm këtyne regullave, këtyne ligjeve, atër kalojmë në anarhi. Pra ndaj nuk duhet komentoj më tepër se sa kaqë, cirku në fakt të cilën e ka kriju dje PDK-ja dhe Alianca për Adhënimin e Kosovës. Ndërkohë fillojnë edhe një sër akuzash nga jush, se ju për shembull nuk keni qenë në nivelin e përgjegjësisë në rrjedhe të punës, të punëve në seanca, apo herëherë keni shkelë normat ligjore gjatë seancave. Cili gjithashtu kërkojnë, cili është komenti juaj për këto edhe të tjera që të shofin? Kjo është, të them sinqerisht, hipokrizi në vete. Sepse për 3 vite e gjysë më nuk e po një deklarat të tilë nga njerës të cilët dje i keshin këto deklarata. Njerës të cilët ta zonë, akuzonin që kryesuesja kuvendit nuk e ka respektu regulon në punës kuvendit, ishën pikësht ata cilët e shkenin regulon në punës kuvendit dje. Ju e dhe, Zote Hoxha, ju keni përsil
keni përsjell seancat e kuvendit. Zoti Hoxha ka qenë njëri prej antarëve të kuvendit, i cili ka marrë fjalimin politike përpara të kuvendit dhe përkundër që si shef i grupit parlamentar për një pikë të randevusit i ka pasur në dispozicion 10 minuta, ai ka folur më tepër se 40 minuta. Asnjëherë s'e kam ndonë si ja kam ndonë fjallën, dhe nëse e ka pasur për këtë, që si ja kam ndonë fjallën, ok, jemi, sepse realisht nuk si ja kam ndonë fjallën, ose nëse e shihni zotin Rustemi, dje, dhe sa e akuzo dika tjetër për shkelje të rregullues punës kuvendit, ai vetëm u fjallën pa e dhënë fjallën kryesues të kuvendit. Dhe sa në rregullues punës kuvendit shkruhet strikt që asnjë antar i kuvendit nuk mund ta marrë fjallën pa e dhënë fjallën kryesues të kuvendit. Prandaj, janë hipokrizi këto të cilat janë kriju prej grupit parlamentar të PTK-s edhe të aleancës, janë inate personale, të cilat thjesht e kanë qëllimin kryesor për me anashkalu vëmendjen e publikut prej temave të mëdha, prej projekteve të mëdha të cilat sot po ndodhin në teren. Janë tendencat e tyre për t'i pengu këto projekte, e këto projekte janë më të mëdha se sa cili do individ mrena institucionit komune, sepse janë projekte të cilat ndikojnë direkt në jetën në përmirësimin e kushteve të qytetarit lidhë mas. Gjithashtu lidhur me pyetjet në vejim është edhe e vlerësimi se ngjarja e ditës së mërkurë do të procedohet edhe në Ministrinë e Administratës të Pushtetit Lokal. Cila është fuqia ligjore shembull e vendimarrjes? Unë nuk e shoh asnjë fuqi ligjore, thash në fillim, në grumbullimin e këtyre njerëzve, në një situatë tillë të krijuar nga vetë ata. Nuk e shoh fuqi ligjore as të vendimit të cilin ata e kanë marrë, por thjesht për ripërsëris edhe një herë, edhe ata janë të vetëdijshëm për këtë çështje. Mos e harroni, pavarësisht deklaratave politike, publike që ata i kanë, janë shumë të vetëdijshëm se nuk kanë drejtë ligjore, po qëllimi strikt kryesor është që të pengohen projektet të cilat sot po zhvillohen në teren. Është projekti sheshit, është projekti i stadionit qytetit, e plot projekte tjera të cilat unë s'po du me i përmend, janë shtatorët e dëshmorëve, do të thonë janë projekte të cilat ndikojnë direkt, janë projekte të cilat shfrytëzohen prej qytetarëve. Por më të marrë shumë kohë, kryesu se cilë është rrugdalja nga kjo situatë? A shqipëni, cilë është rrugdalja? Ju e patë pronuncimin e kryetarit komunës në ledhen e kuvendit në dje. Dhe kryetarit komunës ja u hapi shtegun, ju tha cilë është rrugdalja. Me gjithate, ata nuk dojnë me po këtë rrugdalje, sepse thjesht pengesa kryesore për ta është bugjeti. Pengesa kryesore për ta janë projekte. Pra ndaj nuk shohin rrugdalje tjetër, nuk kanë rrugdalje tjetër, ne jemi në fund të mandatit edhe ashtu, dhe tendenca është me kriju një mjegull në opinionin publik, rreth punve që po ndodhin ku ben. Të temë dhe këta, kur që në punët me pengu ma ekzekutivin e komunës me realizu projekte të cilat kanë qenë të planifikunë në vitin e kalumë për këtë bugjet. Por t'i heqësh 750.000 euro për i bugjetit në vedije, dhe nisa me voja qëtëtarë është jashtëzakonisht një shumë e modhe, është pak hipokrizin vetë. Mirë, faleminderit, kryesuese. Faleminderit edhe për ju. Faleminderit të gjithë.